Përshën detja. Mr. Adha në vlogin tonë. Sot ne do të shkojmë në Antalya, Turkey. Dhe këtu janë disa klipet dhe disa na të shkojmë atje. Thank you.
Arkadaşlar sizin de olacak bu akşam. Arabesk sevenler bir alkışlasınlar. Arabesk. Oh.
Faleminderit që na ndoqën në vlogën tonë. Këtu janë rrjetet sociale tonat. Mirupafshim. Mirupafshim.